turistët, masën e turistëve që ne kemi sjell, janë turistë që konsumi sigurisht në krahasim me popullsinë vendase është pak më e lartë, por ama janë turistë që gatuajnë banesat e tyre, janë turistë që kërkojnë të marrin ato ushqime në fast food, kanë konsum sigurisht, po jo në ato niveli që ne duhet të kemi. Ne nuk kemi akoma, i kemi akoma te pyreku dhe qoftja po thua ti. Se në fakt edhe gjëja që reklamojnë më shumë kjo është ajo që reklamojnë byrekun të parin dhe këto ushqime tradicionale. Por, Danaj, ka një gjë, ato vërtet nuk kushtojnë ushqimet tona tradicionale. Por janë në masë, shumë lirë. Janë në masë, por ata për këto vinë, duan një gjë ndryshe, ata nuk vinë të hanë spageti këtu. Është e vërtet. Se këtu i hanë Itali, nuk vinë të hanë paeja, se këtë hanë në Spanjë. Është e vërtet, po ne kemi... Nuk vinë të hanë thjesht gjiro, suflaki, se këtë hanë Greqi. Duan sa gjera shqiptare, duan pak tavë elbasani, pak tavë dheu, pak byrek, absolutisht, pak baklava. Nëse ne do të fokusoheshin vetëm të kjo kulinarie vogël që ne kemi tradicionale, se ne nuk mbahemi për ndonjë kulinari kush e di që ta identifikoj Shqipërinë. Ne gjithmonë kemi të importuara nga vendet e tjera. Kjo do të thotë që kjo lloj kulinarie nuk do të sjellë asnjëherë atë zhvillim, atë bumin ekonomik ose lokomotivën e turizmit në ekonomi. Unë mendoj se jam shumë dakord me Benin kur thotë që nuk kemi strategji. Duhet ta ndërthurim strategjinë tonë me sektorët e eksportit, me sektorin e bujqësisë dhe me sektorin e akomodimit. Shumë e vërtet që po bëhen investime dhe investime strategjike në sidomos në pjesën e Rivierës për punën e shtretërve, por edhe turizmi alpin po një rritje, por jemi ende larg asaj që ne pretendojmë që kemi një nga sektorët kryesorë ose një nga kolonat kryesore të ekonomisë kombëtare. Gjithashtu, kemi shumë për të përmirësuar edhe në pjesën e shërbimit në zona turistike. Kemi ende pa kënaqësira nga mënyra se si kemi përqasje ne me turistët, shpeshherë sidomos me turizmin patriotik me shqiptarët e Kosovës. Kam vënë re, sidomos këto dy vitet e fundit, që ka një lloj përbuzje ose një lloj spostimi të tyre. Kjo vjen sepse... Më falë, prit se këtu nuk jam dakord. Pse përmbuzje dhe spostim, kur një pjesë e mire qytetarëve të Kosovës kanë bler banesa? Jo, të kanë bler banesa, po vazhdojnë dhe vinë. Ja, janë si shpinë e tyra. Për një eksperiencë personale, po marë vidin e kaluar në fakt, në Vlorë kam qënë me disa miqë nga Kosova, kemi shkuar për të konsumuar diçka në një nga këto lokalet e lungomares, dhe fatkesisht reagimi që pati pronari ati lokali që ishte në të njëjtën kohë dhe guzhinjeri, ishte shumë përbuzës, sa që u detyruam të ngriheshim nga i lokal. E rasis për adike do këtë... Më kujtove ngjarjen e Porto Palermos, që ndo që u hosë mbi makinë, po këto janë ngjarjet veçuara. Nuk mund të përgjithsojmë. Jo, jo, absolutisht, por ama ndikoj negativisht në imazhin. Vjoldi, nëse neve do fillojmë dhe marim qëshembuj periferik, se pa dyshim që ka dhe aksidente dhe turistët aksidentohen, qoftë se ne do fillim të flasim që sot vdiqen kaq turist, ose u aksidentun kaq turist, naturisht që janë raste shumë periferike të cilat nuk mund t'i përgjigjësojmë. Ne po flasim për 10 deri në 12 milion turist të cilat vizitojnë Shqipërinë, dhe naturisht e vizitojnë Shqipërinë pikrisht për këtë lloj oportuniteti që i jep çmimet e lira, të vizitojnë natyrën, pra ato e din shumë mirë që nuk janë duke shkuar në Athinë, nuk po shkojnë në Rom. E din shumë mirë që muzeet e Romës janë krejtësisht gjë tjetër dhe muzeet shqiptare janë gjë tjetër, por vin pikrisht se kanë këtë interesin për zbuluar një vend të ri, i cili është dhe i lirë. Në momentin që neve themi, dhe du të bjem dakord për një gjë, që kemi... Mund të vazhdojmë të quajmë Shqipërinë një vend të lirë për turistë? Unë them që ofertat që kemi sot, ofertat turistike që kemi sot, nuk po flasim për çmimet që neve përballim sot në Tiranë, po ofertat turistike që përballet sot ose që ofrohet turistit është një ofertë më e lirë se sa e gjithë rajonit. Që do thotë që kemi akoma mundësi për të krijuar paketa të lira. A do jetë kjo e ardhmja e turizmit? Natyrisht jo. Por turisti, mos pretendojmë që të kemi turistin i cili shkon në Rom, viziton 7 muze të Romës në 3 ditë, ka të gjithë kulinarinë e Italisë në dispozicion dhe themi që po i njëti turist duhet tjeti knaqër dhe këtu. Jo, ne nuk kemi atë turist që shkanë në Romë. Ne kemi turistin tjetër. Me gjitha te, si që thash dhe më përpara, natyrisht që ne duhet ulemi këm kryq tani dhe për të thënë, ne në 10 vjetë të ardhshme, çfarë lloj turizmi duhet kemi? Atëhere, a do jetë turizmi sektori i cili tërheq si lokomotiv vagonat, apo do kemi edhe produktet ushqimore, pra food and beverage, do e kemi si sektori, cili dhe ajo do u theqi. Se nuk besoj që ndërtimi ka përqenë lokomotiva e trenit ekonomisë shqiptare, sepse ajo dim shumë mirë që ka një fillim dhe një fund. Pa dyshim që shërbimet
neve nuk jemi shumë të lirë në shërbime, pra shërbime ndaj botës. Se kemi filluar dhe ne të bëhemi të shtrejtë, qoftë në shërbime informatike, qoftë në shërbime të tjera të cilën ne japim në mënyrë online. Pra, unë besoj që dy nga sektorët, ose tre nga sektorët më të rëndësishëm prioritar që ekonomia shqiptare duhet i ketë në vëmendje, duhet jetë padyshim që ushqimi dhe përpunimi ushqimeve, sepse na e ka dhënë mundësinë natyra që ta kemi. Padyshim që duhet jetë turizmi, sepse neve po e shohim që turizmi e ka dhënë efektet e veta dhe mund me një lloj transformimi mund vazhdoj të mbaj këtë lloj ritmi. A konsiderohet Beni dhe energjia e rinovueshme që është shumë e rëndësishme sepse jemi vend që pretendohet që të kemi të paktën prodhim 100% në energjitë rinovueshme dhe të kthehemi dhe në eksportues të energjisë rinovueshme. Do të flasim për këto, por duhet mbetemi akoma te turizmi. Na është bashkuar Vasil Bedina, i drejtë për së drejti nga Vlora, është kreu shoqatës turistike të Vlorës, e thash mirë, të turizmit, në fakt, të Vlorës. Bedina, u vazhdoj të them Bedini, akoma kemi shumë vite që komunikojmë bashkë në prakë sezone, zakonisht, vazhdoj të them Bedini, por me që ti prek terenin direkt aty dhe Vlora, pa dyshim është një nga thesaret që të huajt po e zbulojnë gradualisht, nuk flasim vetëm për qytetin, por edhe gjithë Bregdetin. Po, mësuaj të lutem, në fakt në teren çfarë ndodh? Çfarë ka ndryshuar nga vjet me si vjet për ato problematikat që kishit? Shiko, nga viti kaluar e kam thënë dhe rritem që kemi një përmirësim goxha të dukshëm. Ja bie plotësisht dakord me kolegun që sapo foli që nuk ka rrugë tjetër përveç se destinacioni turistik. Kemi qenë super okay me muajin mars, me prillin dhe majin që ka qenë në të njëjtin trend me një rritje për 20 deri në 30% në disa subjekte. Dhe qeshori po vazhdoi në të njëjtin trend dhe koriku dhe gushti patjetër do të jetë në të njëjtin trend. Pra ne kemi planifikuar apo kemi mendojmë se do të kemi 25 deri në 30% rritje në krahasim me vitin e kaluar. Dhe si vjen ky ndryshim, se nuk vjen kot, ka hi se Shqipëria një vend magjik dhe po shkrojmë po arritet numri i turizmit. Kjo vjen për shkak të ofertës turistike që i përmendi dhe kolegu pak më lart, që unë ulem me këdo qoftë në një tavolinë në një tryezë dhe i ballafaqoj oferta turistike jo më të Shqipërisë, po dhe të rajonit. Ne që jemi në këtë fush, nuk jemi për të ndenjur e për të parë se qa bëhet, apo presim klientët e dera, apo pa tjetër bëjmë dhe një studim se ku jemi dhe ku janë fqinjit tanë. Dhe unë një siguroj që kafen me 800 lek të vjetra, apo me 1000 lek të vjetra, nuk e gjenë asë një vënd të rajonit. Dhe po t'i mbledhesh të gjitha bashkë... Po ku gjenë me 500 lek të vjetra, zoti Bedinaj? Se në Vlorë pa 100 lek të vjetra... Të reja, po 100 lek... Po mos kraso, Vjoldi, mos kraso Tiranën me... Jo, po flasim për Vlorën, se zoti Bedinaj është në Vlorë. Unë 50 lek kafe nuk e kam pirë gjukundi në Vlorë, zoti Bedinaj. Oferta turistika është gjithë tjetër dhe... Jo, unë do të ftoj të vishë në Vlorë, në marrë dhe jimë në stok në Vlorë, se ande jam, zoti Bedinaj. Apo je person që ankohesh, ke 1000 një arsye të ankohesh. Jo, nuk jam përkundra dhe shumë optimist, fakti që uri ktheva në Shqipëri mbas 14 vitesh. Dhe jo, duhet të jesh optimist, sepse kemi qenë kutëre të kiametit disa vite më pa. Absolutisht. Kur mungoni dritat 24 orë, kur na vinin sa turist pleq nga Çekia, nga Polonia, nga Slovakia, që i meri me karrocë nga dera autobuzit dhe i fusim në hotel, dhe sot kemi një situatë tjetër ndryshe. Do të shikojmë bardhezia, e të shikojmë se shikon ti. Jo, unë nuk e shikojmë bardhezia, zëti Bedinaj. Unë duhet jemë realist, të shikojmë të vërtetën që të përmirsojemi, se nëse do themi jemi shumë mirë, s'kemi për të përmirsuar kur. Do t'jene studio dhe unë jam këtu. Realitetin mund të shikosh të teren dhe jo duke ndëju në një studia, po delesh të bloku në Tiranë të shikosh që ka pjarë. Sa për informacion, zoti Bedinaj, kam 2 muaj që jam non-stop në Vlorë, zdo ditë, zdo ditë dalë Lungomare dhe ku asiguroj këtë. Ku je se kafe me 1000 lek të vjetra ke sa të duash të Lungomare? Po pra, po jo 50 lek pra, se nuk gjerë më kafe 50 lek tash. Nga të robe, tash 800, nuk tash 500. A, ndoshta kam dhe gabim. Okej? Dhe me 500 kesa të duash të brendësit, ani do të dalesh të qikosht e kush ka lënë Lungomare pje dhe 2000 lek. Po e do dhe 500 lek futu pak në brendësit të lagjeve në për lokalet, ti nuk janë më larkë se 50 metra, 100 metra nga Lungomarja, dhe dhe me 600 lek të vjetra, dhe me 700 dhe me 800. Ajo që nuk bje dhe akord në tërsi në shkjo quna, ku kemi qënë dhe ku jemi.